gjithë antarët, pra të marrim mendimin e gjithë antarëve të Partisë Demokratike, sepse bëhet fjalë për liderin historik të Partisë Demokratike. Nuk është një vendim që duhet marrë lehtë dhe patjetër mendoj që votimi nga gjithë antarët dhe ky peticion që ne kërkojmë do justifikohet dhe do sqarojë të gjitha situatat e krijuara dhe paqartësitë e krijuara prej vendimit të marrë nga zoti Basha dhe prej pozicionit që ne ndollemi tash që është në prag të një konflikti shumë të madh midis antarëve të partisë dhe strukturave të kësaj partie. Ku t'ja keni drejtuar këtë peticion? Pra, duheni që ndihet këshilli kombëtar çfarë kërkon? Atë peticioni drejtohet drejtuesve dhe instancave drejtuese të Partisë Demokratike, sekretarit të përgjithshëm zotit Gazbardhi dhe drejtuesit këshillit kombëtar zotit Edi Palova. Atëherë e keni të sqaruar tek kërkesa që kemi depozituar pranë. A keni ndonjë përgjigje nga zoti Bardhi? Jemi në pritje, sapo është dorëzuar paradita, kështu që ne ende jemi në pritje dhe besojmë se do jetë një përgjigje pozitive nga drejtuesit e instancave. Sa ta kryesi e ka FRPD dhe sa? Atëherë janë 3 të 4-ta që e kanë firmosur këtë vendim. Sa ta keni gjithë? Jemi 40 dhe 30 e kanë firmosur, pra 3 të 4-ta. Ktu përfshihen dhe drejtues shumë të lartë të forumit, siç janë sekretari përgjithshëm e tjerë. Mendoni se do gjej mbështetje në bazën e gjerë të partisë antarësia? Unë ditë them këtë gjë, është antarët janë personat e duhur që duhet të ndajnë këtë vendim. Pra është vendimi duhur, po ose jo. Nuk është një vendim që mund të ngelet vetëm tek një individ i caktuar. Në qoftë se ky votim shkon në bazë dhe votohet pro qëndrimit të zotit Berisha, atëherë duhet të qëndrojë. Në qoftë se ky vendim normalisht rrozohet, atëherë zoti Berisha duhet largohet. Ky është ju keni marrë mbështetjen e krijuar të FRPD-s për këtë nismë? Zoti Këlliçi është antar i kryesisë forumit rinor, është kryetari i forumit rinor, gjithashtu dhe antar i kryesisë së Partisë Demokratike. Dhe ata normalisht dalin me një vendim të caktuar. Është gjithashtu deputet dhe antar i grupit parlamentar, kështu që ai përfaqëson unën e vet. Dhe ne flasim si një organizim, pra si një strukturë drejtuese e forumit rinor të Partisë Demokratike. Do dini ju bazë për të ndërmarrë firmat e antarëve të FRPD-s në rrethe? Kjo mbetet për një moment të dytë dhe nuk na takon ne. Ne na takon vetëm kjo, kemi një detyrim kundrejt antarëve tan. Kjo është vetëm gjë. Pra ne i shpjegojmë antarëve tan që ne nuk kemi në gjendje të gjykojmë zotin Berisha për ato çka ai akuzohet. Ai e ka marrë përsipër edhe si individ këtë, pra nuk ka kërkuar ndihmën askujt, kështu që ne mendojmë që është gjë e duhur. Asgjë. Gjithë mirë, kalofshi mirë.